Babëzia e subjekteve private për të zaptuar hapësirat publike në Pogradec jo vetëm që nuk u ndal me aksionin e ndërmarrë disa ditë më parë nga policia bashkiake për lirimin e hapësirave, përkundrazi, kjo babëzi është shtuar edhe më tepër. Në fakt edhe nga aksioni nuk është se pati lirim hapësirash, por në pamje të parë duket sa për fasad policia bashkiake bëri sikur sekuestroi disa shezlone, të cilat do të ktheheshin pak ditë më vonë edhe një herë në këtë zonë. E si për të mos rënë në sy, shezlonet grumbullohen ditën dhe shtrihen më pas në rër gjatë orëve të natës. Kjo dallohet qartë dhe lehet fare në çdo pjesë të plazhit të qytetit. E duket se batërdhia më e madhe është duke u bërë që nga lokali veror deri tek banja publike, aty ku numri i çifteve të shezlonëve të vendosura është mjaft i madh dhe hapësirat deri tek banja publike janë mjaft të cunguara. E duket se batërdhia më e madhe është duke u bërë që nga lokali veror deri tek banja publike, aty ku numri i çifteve të shezlonëve të vendosura është mjaft i madh dhe hapësirat publike për qytetarët e thjeshtë dhe pamundësi ekonomike për të marrë një shezlon me 4000 lekë të vjetra është e pamundur. E përveç kësaj, ky është një tjetër trend i këtij viti, që jo vetëm janë shtuar shezlonet, por edhe çmimi ka shkuar në 4000 lekë nga 3000 që ishte vitin e kaluar. E përballë këtij realiteti skandaloz, përballë kësaj babëzie të papar, bashkia nuk reagon, ndërsa duket se drejtuesit e policisë bashkiake kanë ikur me pushime, pasi askund nuk ishte në këtë zonë për të liruar hapësirat.